Po e them shqip. Okej, okay, qëndrojm pak këtu. Berisha thotë unë jam zgjedhur me votat e demokratëve. Basha thotë unë jam zgjedhur me votat e demokratëve. Tani, të dy pretendojnë që janë zgjedhur me votat e demokratëve, si mund të ulin kokën në sensin e mirë? Atë fjalë sta dy personazhe që atë me gjithë krizë ka ardhur për shkak të përplasjes këtyre dyve. Unë fakt nuk dua të bëj, nuk dua të merrem, zot doja të bëj analizën e Partisë Demokratike sot, sepse situata në cilën do, sepse kemi diskutuar shpesh herë, kemi thënë me qindra herë edhe nëpër studio, edhe në struktura, edhe në forumet e partisë. Por me drejtë ju thonë se cila palë është zgjedh me votat e demokratëve. Por se ne të paktën thjesht në nga jashtë, po themun, ne kuptojmë që njëra palë sot jam zgjedh me 40.000 anëtar apo me 5.000 anëtar, pala tjetër sot jam zgjedh me 25.000 apo me 18.000 anëtar. Pra se cila palë e ka coptuar dhe e pranojnë në vetë. Po, është e lexueshme që cila palë ka ndarë. Janë të vendishëm për atë që kanë bërë. Atëherë, ajo që ne po themi është çfarë do të bëjmë? Ne kemi rastin, unë thash nuk do të bëj analizën. Ne kemi rastin e 14 majit. Po. Në 14 maj ne kemi plot, jo pak, po 260.000 demokrat, të cilët nuk zgjodhin asnjërin palë. As palën zyrtare dhe as palën themelimi nuk votuan, ndajtën në shtëpi. Nuk morën fare ose shkuan në plazh, po them, nuk morën fare me zgjedhjet. Çfarë do të bëjmë ne për këto 260.000 demokrat që nuk erdhën më, pra që u ka ikë besimi tek secila palë, pra nuk besuan as tek logo zyrtare dhe as tek rithemelimi. A duhet të punojmë ne që këto njerëz të ofrojnë të kontribuojnë? Ajo është detyra e Partisë Demokratike. Atëherë, ajo që ne kemi thënë është, atëherë, ajo që ne kemi thënë, gjithë bashkë kemi thënë, hajde të ulemi. Të reflektojmë, të ndërgjegjësojmë për çfarë ka ndodhur, të bëjmë një farë pse jo dhe një analizë për situatën ku ndodhet Partia Demokratike. Kush e solli? Pse jemi në këtë gjendje? Kuptohet që pa prerë koka, politikisht, pa vrarë njëri politikisht shkaktarë që e solli situatën. Por secili duhet të ketë një përgjegjësi për pse ndodhëm në këtë situatë. Gjithsesi pasaj duhet kemi një proces real. Ndoshta kam thënë, ndoshta kur them proces real, proces mund të ishte i pari në 32 vite. Kush është real? Atë një proces real me zgjidhje reale, me votues real, me kandidat real, sepse nëse ju apo ju gjeni sot një koleg tuaj gazetar apo një demokrat nga pjesa tjetër që të më thotë që po, ka patur gar, unë them jo. Në asnjë nga proceset që ne po flasim, pra se zgjedhjen e Berishës as nuk ka patur. Po, kjo pranohet nga dyja palët, nuk ka patur garë reale. Është thënë nga dyja palët që fusha është e hapur të futet kushdo të garoj, po. Por për sa kohë ka patur garë, ne duhet ta pranojmë se ka patur garë. Nuk ka garë në një proces zgjedhor ku rezultati është 90%. Don për njërin kandidat, unë them atëherë nuk ka garë. Duhet të krijojë kushtet barabarta. Ka pasur një garë në Partinë Demokratike do të kështej një. Unë kam thënë në 32 vite, e kam thënë edhe në forumet e partisë, më ke qartë do ta them, po, në Partinë Demokratike ka patur procese zgjedhore më shumë se çdo parti tjetër politike në 32 vjet në Shqipëri. Por garë reale nuk ka patur asnjëherë. Dhe këtë ne duhet ta pranojmë duke e parë njëri tjetrin sy. Nëse ne nuk kthejmë besimin te demokratët, nuk mund të fitojmë nesër besimin e shqiptarëve. Po, dhe kjo duhet ndodhi një orë më parë, po, pra një proces besimi, real. Po besimi i Berishës, që tha Berisha do të besohen. Po unë nuk do doja të analizoja se çfarë do të bëj zoti Berisha, por ajo që un kam thënë se cili nga faktorët duhet kontribuojë që Partia Demokratike të forcohet dhe të dobësohet. Kjo nuk është kontribut forcimi. Çdo lëvizje tjetër un them që e dobëson Partinë Demokratike dhe nuk i shërben askujt, po i shërben Edi Ramës. Zoti Krishtian, keni kontaktuar me zotin Basha ose me deputet kolegë tuaj që janë rreshtuar në kratik gjatë kësaj periudhe? Un kam komunikim me gjithë kolegët të rreshtuar nga çdo krah. Edhe me zotin Basha? Pas zgjedhjeve jo, por kam komunikim me të gjithë kolegët e mi deputet, komunikojmë me të gjithë, flas me të gjithë. Ju pyet dhe për kuptuar si është fryma mes deputetëve flasin. Atëherë është një situatë jo normale, është një situatë për ta thënë të vërtetën anormale, sepse ne gjithkohon kemi kaq kohë që kontribuojmë që të kërkonim dhe kërkojmë që partia të forcohet dhe jo të ndahet, të dobësohet. Lëvizjet e fundit, që procesi zgjedhor që ndodhi i fundit tregon që partia duam apo s'duam ta pranojmë, po ndahet më shumë nga çishte. Ajo që ne kërkojmë është që ne duam një parti demokratike alternativë qeverisë, që të mundim Ramën, apo duam një parti demokratike që të kemi 4, 5 apo 6 deputet nesër në parlament, pra në zgjedhjet e ardhshme, dhe kjo na mjafton. Unë them jo. Nuk na mjafton kjo. Ne na duhet patjetër që të kontribuojmë gjithë bashkë për një parti demokratike, pse jo një opozitë alternativë qeverisë nesër. Nëse ne do vazhdojmë me këtë model që mjafton unë të kem karrigen e kryetarit, kushdo qoftë ky, dhe të kem 5, 6 apo 10 deputet në krahun tim, unë jam këtu, unë jam rregull, unë them jo. Kjo nuk i shërben askujt. As atij që pretendon që mund të jetë nesër kryetari, unë them askujt nuk i shërben. Po qendrimet e kolegëve që janë në krah të Bashës dhe aty që janë në krah të Berishës, si janë për këtë situatë? Pra, okay, për te asaj gjës që thuhet në publik, për te mbështetjes për kryetarin, biseda që çdoni ju mes tyre. Atëherë, ato që mund zbulojmë. Unë do thosha që ne të gjithë jemi të gjithë
Besoj të gjithë jemi të prirur që në sesionin e ri parlamentar, besoj unë, nuk po flas me shifra, po unë do doja, do të shpresoja, doroja shumë që e gjithë opozita në parlament të jetë unifikuar përballë kësaj majorancë, përballë kësaj keqëvrisje. Pra thonë që nisën që e gjithë të gjithë deputetët, pavarësisht çdo krahu që i përkasin duhet të jenë në një grup vetëm parlamentar? Nuk po them të jenë në një grup, sepse kjo do të jetë një vendimarrje e të gjithëve, po do thosha e gjithë opozita duhet të jetë e unifikuar, duhet të jetë e unifikuar si opozitë përballë majorancës. Pra jo e ndar, jo e fragmentuar, jo e fragmentuar. Aksioni në parlament ka qenë, keni qenë në një linjë, por qenë korrekt, por qenë korrekt. Edhe në debatet e fundit në parlament. Kjo nis me aksionet në parlament, me çdo iniciativë që mund të ndërmerret në parlament. Po, keni qenë bashkë. Kjo është me çdo iniciativë për reformat që vendi sot ka, siç janë reformat kryesore, që është reforma zgjedhore apo nesër reforma territoriale që duhet